Urdhno? Veç me nejtë më keni thirrë, çka? Pret, Nura së... Nëse doni unë e çona dhe veç ju gaj. U bo nervoz Smakiqi, si pja përmeni kute. Unë u bo nervoz, kështu që po vjen keq, po çona unë ma mirë për ty. Ja, ja, ka dole, ka dole Jo, jo, po çona se unë veç jam të nejtë, jam të ju këshyrë të ngu. Zoti Smakiqi, po mos me si pja përmeni kurtin. Me mësu për politik ma shumë se jo, a din? Kështu që po çona krejt unë, dhe pju la ju veç të. Ku në Vetëvendosje me shku ma të arrestuar? Jo, jo, unë veç pju ngaj, dhe më thonë, unë veç di për që Unë e pajtoj me të dhënë fjalën se edhe kem vetëm një zonjë këtu në mesin tonë, kështu që Unë po çona krejt, kështu që Pse bre Nur, çka keni kështu sonte? Jo, na s'kena sen. Pretni se debat është. Po, di që debat, po dhe në kom prank. Pja kritikojnë Kurtin për që tha ko Nur. Jo, jo, po çdo është edhe juve me bo prank, prank e më Çka? Erza dita e person. Erza, ne o ditë e ki pushim Erza sonte me stresin, nivelin e stresit. Pak jo gjallë, pak se s'po më. Që na, kemi vujt me vite, me vite, me shekuj, mi pas institucionet tona dhe mi respektu institucionet tona. Institucionet do të mi respektu, sovrani ka dhonë fjallën e vetë, e ka votu këtë njeri, po pse e ke marrë ti për mandatin, nuk do më thonë që mundesh me bo çka dush. Se nuk, demokracia nuk funksionon kështu. Janë mekanizmat, janë pushtetet e ndara. Po ti nëse nuk merr përgjegjësi, po ndodhin skandalet 1, 2, 3, 4, 5, 6, edhe ti jo që thu pjalo drejtësisë, po ti del i mbron ato. Edhe i mbron ata njerëz. E mbron për shembull këtë skandal që kanë qenë asistentja, kabineti, pa marrë parasysh kush është për personi përgjegjës që është mbrapa kryeministrit aty, edhe ti nuk e liron nga pozita, ti do të thonë që po pajtohesh me defektet që i ki. Pse? Po do me tregu autoritarizëm, po do me tregu që kënd du unë e mbroj. Edhe ju s'keni çka më bëni. E kjo është e rrezikshme. Se mos harroni 42% po drejta. Edhe vendin autoritari morën 74, 80, 74, Vučići 74% i ka fituar. S'po du më fal, prof, a bëmë pak. Ja, më fal. Po të më reagu, s'po të më Jo, veç ta apo ta dërgoj logjikën. Nuk e krahasoj kryeministrin tim me kryeministrin e Serbisë asnjëherë. Asnjëherë nuk jam pe aty njerëz. Po problemi jo, a po çfarë protesta e bën? Me 74% na 5 sa i ka fituar. Në mund me pas kujdes. Nuk mundna me shku kështu në pafundësi. Pa përgjegjësi totale, pa përgjegjësi nga ministrat, pa përgjegjësi nga zëvendës ministrat, pa përgjegjësi nga personat që i dërgojnë nëpër borde, nëpër gjona. Ku ka do me shku kjo Kosovë kështu? A çka që pas kum dash lirina? Sa që me ardhë një kos politike dhe me thonë, na bëjmë çka dush edhe nuk e vetmi kërkona? Po nuk kanë rregull kjo punë. Sinqerisht është gjyna pe gjakit deri në dëshmorëve, pe kontributit të popullit me shekuj që ka vujt, e ka qenë i robrun me ardhë na në qësi niveli, me ardhë në qësi gjendje. Ku quhet një kryeministër e të akuzon, opozitën ta bën shpiuna, mediat i bën shpiuna, oligarët i akuzon, Amerikën ta akuzon. Çka do me bo për burrë ja veta? Vetëm pak Është e papranueshme. Ndërkohë, a mundet dikush nga regjia veç me shiku liderët e partive politike a kanë reaguar? Në ndërkohë, zonja Le... vetëm liderët politikë. Po, po, Lumiri ka reaguar. Krejt kanë reaguar.